Armiq. Çfarë mendoni për aktakuzat ndaj krerëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës? Konkretisht ish presidentit Hashim Thaçi dhe ish kryeparlamentarit Veseli e të tjerëve. Si e vlerëson këto kur ne e dimë që ka kriminelë ende që sillen të lirë në Beograd? Po mjerisht, unë e kam përmendur se në Beograd akoma nuk funksionon, edhe pse kanë themelu një gjykatë speciale për të gjykuar krimet e luftës, qofshin ato në Kosovë, në Bosnjë apo se kriminelët e luftës në Beograd dalin nëpër emisione dhe kanë hapësirë mediale të habitshme dhe është shumë problematike kjo çështje. Nuk ka ndonjë përballje me krimin çfarë është pritur nga Serbia, sidomos çfarë ka pritur Bashkimi Evropian. Ndërkohë, Kosova me themelimin e gjykatës speciale, me aprovimin e ligjit, ka dëshmu se është e gatshme të ballafaqohet me të kaluarën e vet. Dhe në këtë drejtim edhe shkuarja vullnetare edhe e presidentit Thaçi, edhe kryetarit Veseli, dëshmon gatishmërinë e shqiptarëve për të ballafaquar me të kaluarën me bindjen time dhe shpresën se do të dëshmojmë pafajësinë edhe të tyre personale, edhe të çfarëdo implikimi në çfarëdo krime të UÇK-së, sepse lufta e UÇK-së ishte një luftë antifashiste kundër një fashizmi, një politike fashiste e cila tentoi në praktikë ta shfarosë tërësisht kombin shqiptar këtu në Kosovë, do të dalin dhe do të ketë një kthim, shpresoj, shumë më të fuqishëm krahas në raport me Serbinë, duke pas parasysh faktin se atje për ditë e më tepër po zbulohen edhe varreza tjera masive, cilat dëshmojnë një krim të organizuar shtetëror, një politikë shtetërore gjenocidale, e cila është zbatuar ndaj popujve tjerë në Ballkan e sidomos këtu në Kosovë. Si janë reagimet e presidentit?